Bartet Bruxelles. Kjo çështje. Pse se kanë bë me kokë? Duhet amerikanët me reagu, me shtrëngu dorën te kryeministrin ynë. Edhe ajde tash pui pike. Ajde nisemi prej fillimit. Ama nuk ka tërheqjet vendimin. Ja, vendimi vazhdon të jetë. Nuk flasim për vendimin edhe unë e pranoj. Jemi në pragu e vorrezës së dinarit. Rregull. Mm-hmm. Por nuk shkon me zor. Ti nuk e as shtet, as pushtet. Kur je të shkel drejtat kolektive e pakicës mbrenda e atë shtetit. Mm-hmm. Kur flasim kundër kryeministri, veç me këtë fjali du me përfundu edhe në politiko, kur mo nuk do të kërkoj falje. Une jam Kosovar, edhe jam tu, e kam respektin shumë serioze për shtetin e Kosovës, mm-hmm. por në këtë moment nuk kam asnjë pik respekt për pushtetin ekzekutive. Duhet me dalu një Kosovar me drejt me kërku, jo falje, me kërku kuptim. Nga shikuesve janë, që ky pushteti e ekzekutiv jetu shkel në bazë ditore drejtat ke, kolektive e pakicës e kem leve ndaj kurtit që po shkel drejtat kolektive. Kryeministria, kryeministria jonë, mm-hmm. edhe ajo është. Kur flasim për... Çfarë duhet bëj kurti në këtë moment? Si pas te? Unë nuk jam kryeministër. Ti je qytetari, qytetari shtetit Kosovës, e pranon shtetin e Kosovës, je taksapagus i shtetit Kosovës, dhe një që e di që rrogën nuk e merë në dinar, për e merë në euro. Në mënyrë jo transparente, nuk shkon asgjë. Po çka të bëj Kurti si pas ti, o, Kërsti, çfarë do i thuash se Kurti është duke të ndjekur në televizor, Dani? Me siguri jo. Me siguri jo. Mos u bë kaq i sigurt. Ku nuk i dihet. Jam i sigurt. Jam i sigurt që jo. Mm-hmm. Sepse tepër është i zunë me ëndrrat e vet. Mm-hmm. Nuk ka kohë për ne. Jam okay. i sigurt. Okej. Okay. Desha veç me dy fjali. Urdhro. Jam tu pajtu me zotin Haziri. Me zotrin Haziri kur flasim për këtë marrëveshjen, por dështimi është ndoqët në tatime grupit e menaxhuese për Kosovë. Edhe zotri Borrelli, edhe zotri Lajçak. Nuk, për një vit, nuk e kam pas as një pik e ndikimit ndaj Prishtinës zyrtare. Mm-hmm. Edhe ajo është problemi. A pres zgjidhje në Bruxelles ta bëj Lajçaku apo jo? Jam i sigurt që ne kemi veç edhe 2 muaj. Edhe viktima ma e madhë në shteti Kosovë do të ketë komuniteti serbe. Do tjetë... Po, që se e kemi në maj zgjedit në për vendet përëndimore. E kemi në funde vitit edhe zgjedit e... në shtetet e bashkuara. Po? Edhe ne kemi një kryeministër cili nga fillimi po thotë jo negociata, shiket rezultati qysh negocion ai në mënyrë një anshëm, nuk jam tu nuk jam tu mbështet Beogradin zyrtare. As pak. Jo, veç jam tu folë si qytetare këtë shtetit edhe në një mënyrë në emër e qytetarë të zakonshëm nga veriu e vendit. Hmm. Problemi më i madh është që ne e kemi marr obligim edhe e dim çka kërkon për neve. Që do me thonë asociacioni bëhet me Kurti ose pa Kurti. Edhe ajo është problemi më i madh që shteti ynë, kryeministri, shteti jonë, kryeministri ynë e ka marrë atë përgjegjësi. Me asociacion, pa, ne... Ma me që e përbend dhe zgjedhjet edhe bëjë edhe në shtetë e bashkuarët Amerikës, mos vëj bast se si dihet nëse fiton Trumpi, qka ndryshon? Ne, do të ke, ne kemi hup 2 vit me ketë kryeministri, e kemi hup kokën me targat, me dinarit, jo, ajde bats formo një asociacion, ekip pranimin de facto nga Serbia, të pranoj edhe ato 5 shtetat e bashkësie evropiane, edhe Kosova në rrug për... membership për antarësim në BES. Ajo është. Ka reagim, zonja Hajdari, mbi atë që farë thabane më herët, për shkelje jo, drejta e kolektive, jo. Unë mendoj që... fashizmin të cilin e përmendje dhe për...